Deklaru që Kosova për hir të partnerëve nuk mund bëj vetvrasje politike, nëse zgavoj kjo është pak a shumë një citat në një intervistë që dhatë për Der Standard të Vienës. Cilt miq po e shtyn Kosovën drejt vetvrasjes politike? Citati është nuk mund bëj vetvrasje politike, madje as edhe për partnerët. Edhe është një intervistë e cila i dedikohet një publiku germanofols, në mënyrën dhe në gjuhën me të cilën shkruajnë dhe shërbehen mediat germanofolse. Unë e kuptoj që një gjuhë e tillë në Kosovë mund të tingëlloj pak e ashpër, por Kosova e ka synimin e forcimit të shtetësisë së saj, e sundimit të ligjit, e demokratizimit të mëtejshëm të vendit, edhe vetvrasje politike është të heqësh dorë nga një prej këtyne triparimeve. Dhe ajo është më tepër një shprehje e cila nuk i adresohet asnjërit nga partnerët tanë, por do të thotë që ne jemi të sigurt që ajo çfarë ne kemi synim të arrijmë në të gjithë vendin tonë, është shumë e rëndësishme, sepse duhet t'japi sinjalin që fqinjë ynverior nuk duhet as të guxoj, as të mendoj që ka të drejt të ndërhyjë në vendin tonë në mënyrën agresive në cilën ka ndërhyrë gjatë gjithë muajve të kaluar edhe viteve të kaluara. Nuk është që ne e gjetëm kjo qeveri veriun stabil edhe e destabilizuam. Por do një me thonë që ma stabil o shtarë se që ka qenë? Nuk është policia e Kosovës sot ndodhet në katër komunat e veriut. Ka qenë atje, ka dhonë dreshit gjatë kohës ujë? Ne e di mirë se si ka qenë përbërja e një pjesët policisë, edhe sidomos e atyre që kanë dhënë dorëheqje në ndërkohë, nuk është që kemi ardhur dje në këtë vend edhe që nuk po i dim proceset të cilat kanë qenë në të kaluarën. Pavarësisht se ka disa gjëra të cilat ndoshta ministrit jashtëm nuk i takon të thotë publikisht, por ne dim fort mirë se cilat struktura kanë qenë ato që e kanë bajtur të terrorizuar në të kaluarën veriun, edhe të cilat tentojnë të mbajnë të terrorizuar dhe sot. Nëse targa e një veture mund tjetë arsye e mjaftueshme për t'ja djegur dikujt veturën, ose për t'ja djegur shpin, ose për t'a kërcënuar, atëherë duhet t'a dim që diçka nuk është në rregull në atë pjesë të vendit tonë. Dhe synim i institucioneve të Republikës, i të gjithave, jo vetëm i qeverisë, është që qytetarët e vendit tonë në çdo cep të vendit ta kenë të sigurt jetesën e tyre, ta kenë të sigurt fëmijët e tyre dhe të fillojnë të punojnë për prosperitetin e tyre personal dhe të komunave të tyre. Nëse prapo i kthejmë Der Standardit, për shkak se u komentu edhe në Kosovë shumë për të mira, për të keqë, nëse thoni që perëndimi s'don as me po, as me ni, edhe kjo pjesa e vetvrasjes politike pak a shumë u qartësu, po ashtu flisni për do diplomat problematik të cilët mund të dërgojnë rajonin luft. Kush janë diplomatët problematik? Po ju e keni, unë jam dëshmitare e proceseve të ndryshme politike ndërkombëtare të viteve 90, për shkak se kam qenë pjesa atyre shqiptarve në Gjermani të cilët së bashku me shumë të tjerë kemi hapur dyert e institucioneve politike në Gjermani, duke u përpjekur të ndërgjegjësojmë Gjermanët në atë kohë se cilat janë rreziqet në të cilat Miloševiqi po e fut